Ella. Pas te tenir. Oh, aïe, Farise, t'es. Po, qaj si në rishë gjilindira, dhe? Fjera metalja, jeti. E, po, mi qabibjem. Po, ngëm, unë e hina tash këtu unë e stanishurit, që më thahin shmojt, edhe hajtë drejt. A me hec hala aqysh. Aha, edhe 3-4 metra, u kry. Po, që, për shë? Po, që, po parkurin, tash. U bo, edhe ty për qështë të, hajde, hajde u pofshim të. E kvalitet e të fort të shkërtu fira metal. Po, që ashtë? Nuk të të shurit e të hirave, ty të një bavarë në një kushtë. Po, e ke po shumë. E e rëtu me godi, jo për mu. Po, e kom për një loj, e kom loj për qirë, për të zëjë. A, mirë shumë. Aj, aj ka moj, me ati së një aprishim, ka thonë qëre me së gjallit për pore. Zotë më të dalosh për ta. Amen, edhe ka thonë shkërë, s'kell, me të mirë, qështë. Si për veti, mo, si për, adim ka thonë, si për shpitalë, që shi zgjellë, që ashtu e une, du mi zgjellë, ma mirë se so për shpitalë. Po, po, mi gjellë. A kine fakë si po, i libre, po, ka po, luke. Kine, që zgjellë që do, qka ti kje që që do, ti punoj ma që, no, ta është ti ki, këtë lojë, ti kje vetë zgjellë, ti kje për mrana jashtë. Për mrana, për mrana. Për mrana, i kje që do. Për mrana. Në domë të kanë zohë, e kom lo për qifë, e s'kom qifë një aprishë. A ti për 2-3 euro, unë nuk e aprishë një vlami qifën. S'kom qifë një aty zamën. E ki dhe këtatë mirë, e ki dhe këtatë mirë, edhe këtatë, ta shgjellë. Shka ta poshë këto? A unë është më kombinu, të që që ta e s'ta, që shumë më bë bashkë. Po, po me gjepi, po. So, kushtitin këto, më s'm ka të zoke, po. Nuk dolin të më disa ose shtrajt, por... Po ti pa orë dhe më orë dhe... Të orë dhe, të? Një motë metra. Rije moti, ta ka të në qmimi... Qure pas? Ca këtoj modeli... Mere se unë e fort nuk ti me li du, ti po është, qure shumë të thonë? Mi zgjell pi ma shtrajt, ta që jenë. Pi ma kvalitetit, ma të mirë që s'ka o motë e qëpër. Shka të më thushti? A? Shka të më thushti? Unë po të thonë pi ma shtrajt e për qmim. Më se zhalit, por e boci si të vnesht jenë. Ti në ashtë takë e di që këtë mjështë kanë qefë ka porë milion për të mu për mjerë, për njësën. Po e një fort mirë. Keka e në ahi, për ka të drejtë krymë të angërë. Po ty nuk është problem, Gjabi. Për në me. Jo, jo, e mos ki marat. Ta di një shumë farim mirë. Shta është të si darë për tyrë, ka me thirë vlavin, të telefonin, thëmë për qorën, të abona. Ka të drejtë, se. Jo mjerëm që e kam. Për të jo gilindira, për shpijin isi për nuk ka një huje, se i ka rënët mirë se që 45 vjetë në Zvicara. O shë netën. Amo une po du mja bërë sërprizë. Une di që ajë kur vjenë, thot që po t'i paguisë se këm jetë mja paguisë, pili një herë një të në mujësha, që ta gilindira mja një. Shë që ta orë më të... Bacë une po heci... Ani mi gjabiju. E ti, ndashajte sërë, ndashajte njesër, e mo të venin e këshyr edhe njësja punë. Por një 2 orë jem atë i menxarjes edhe... U bu, ba. Ti se dojë mi mos mi ta bëjë ofertën... U kry. I traga vlavi, të se për ty për kësh problem. U kry, unë edhe 100 euro, 100 euro ma kje për në mirë, të tjo, për vitë mi bo, qështë dëgur. Falem njerë. Edhe ngëshë për të thamë.
Edhe po vjen noti, edhe po kam qejf me bon mat mirë se sa këta ata kush e lëfshë ai komat e parë se kanë ditë do vjen dera po unë po du me të shaf stalis. Këta më mundu më ti bon mo. Këta më mundu. Këta më mundu. Jo qejf kam noti, po ata më kanë noti. Mua do të thotë. Po shih më na prisha na ti çështu, çe pa. Shish, bash po shih çani vëllai. Edhe një fjalë. Ata i kry. Mu është mi janë rejtë sa ma të fëqetë shumë qenë troshë, se ka o gru në troshë, po tu, në basë, po bonë, se be, po bonë, po bonë, ka të gjithë shumë të kushë, pyrë të zuhës, me që. Jetë më së bonë, jetë, pyrë, ta njetër. Jetë mi që bimë më stafi. Si e që e kom këno, pa e du si me posë më të rëtëm edhe ato si. Në s'ki dhe, dy jetë një është nga... Grau që sëti, i prishin vlasnijën. Aja, kur, zonë, në Hajde, përmirë, shimë mas një urat. U bu, hajde të përmirë. Jesë hon, kanë gjohë, qashtu bostit, bravo, halatë shumë. Kanë gjohë, shimë mirë, hej. Hajde. Ama shumë, qërë, qërë, ma të mirë se unë në zisë dhe po. Ama du me një kohë të në kohë. A ma shala e kuft, këshërja shpinë bas vlo. Ma të mirë se unën zëjtë se da ka po shpinë këtu i nga një dreshqit. A me bu me një anguhet e kohet ta mërmenja sen mas shpirti s'ko. Këshërë, këshërë, këshërë. A ma shala e kuft. A ne mërë e këzoft me djelë, shëshërë, shëshërë. Vëmë, sabi! Ojdi kësaj në është një modhe! A ma të ma keshë, pas e nësë. Ai nik sai demar ayo. Dil mar pri demar. Ista no. Ili va mu da me da. Ai es nas pro mi. Chava la. Si pri demar. A mu sen exo. Falim mir. Exo i pasa din. Falim mir sho pasa me e pasa nos. Exo sha me meche me dashamire me ty je me ke. Po, po mir. Ma mir se tamen zinze. Ja, ja. Pa sha kush. A pa sha se zot se vrcem sa stuva. Shta vjetër, pa shra, gjiro, gjiro, asë në zikësër, së në të banë, gjithë, gjithë, qërë, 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 këtu, po nëllë, po këtu mund në shkagu, në të banë. Që është ma shkagu, e që është shkagu, e që e të fullë, qërë ma shkagu, e që të neshë, rrasë të pasat një për eksos, qërë, tu, kre, a, ma shumë, gjithë, gjithë, gjiro, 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 ne, gjiro, Gjendira më të mirë më komunë, gjithka shumë më gjithë, edhe jam të kur. Edhe fasadën e mirë. Edhe jam të mosh nuk janë shkastën. A të bash drejt? Kë, gjendira të? Që më shpia, kështë? Këta? Po. Po te që ta është ka përshe, dikon nga 200 shqip më ka afro. 200 mi froma? Ere, ere, se froma të marirë. 280 mi froma? Eh, që në dojtës? A më dojtë pa përshë se nga koha mirë? Pu, po ndonë, Martel. A dolem s'ke poshtë. Ha, s'ke poshtë. Po ne di që të kjerë edhe po njënë. Gëmë. Po ne di që... Në që minë? Hiq pak falë, ty e te dhe. Ha. Po për ta përpitajtë. Ha. Në bosh burë, e në bosh taman këto që më më knoqë, edhe më knoqë edhe vetër më zbore, se kur të mosh... Vishtë, kam zoj se nuk kam marë pare me vetë, se jam ka njësi që njësë një... Që e Martin se sësine unë e kisha dorë ty t'kam lovin ma të mirin e di të lëvërgjinë. Si të thonë që t'ashtë. Dë më thonë të dojsh me një përgjë sërë. Jo, që e dushtë e pa që shumë një e në manë që një si në rrinë pashtë të rejë. Ha. Ti, kartirë ki, porën bon ki. Yes. Bashkë në jetë që s'ki e dirë. Me pas mujtë në mamë milion, me më shti ka u që pësë sa në armonë, se gotë e ku mba pëshë shpashtë. Hacë më nësë më shurë në përëtë, që ka jetë atë gjithë me të atë? Së të veshë në shkërë, tre, pi nëte, te i poshtë, me dhe të mjërë, të në shkërë. A gjithë se, unë me shti edhe prashtë, ka unë që atë tjeshtë, a më më këmë qefë, ma të shtrejtë me shti, në që nëshë sa, unë bleje edhe prashtë, po, të ishë në hanë këtë dy. Ja s'kam dërë. Thojë blavin në Zvicë Hadë pas sabit dole pas çkazoj. Koha mirë, egzo shpinë pas kujt i shuk këtu. Ha? Kujt i shuk? Po. Dhe ku je më shumë interesant, nuk kam hiç shprehimi kom. Po dhe ku fera dreshë homë se ti e shat grave kon tu.
Ai gore, mos bajnë ma capi, dreshi, ja homër. Që vlo se t'vina na pi Zvicre, ha, dreshi se t'vina pi Zvicre, as duhe nuk të epi, direkt në kufira, direkt i merë një mishin. Po tesha qëkullada ko, tesha kini këtu, ma t'mira se tërë atë Zvicre pa shashe dili o djekshën, ta, qëkullada kini në Kosovë, ma t'mira. Pat, ma Martin, ma më shumë thoi qështu. Më shumë thoi shumë full që t'fulla edhe qofa më rana. Es me më qofe për interes për sene, se shazë. Egzosh, edhe njëherë po të thamë egzosh, vishë të me tarë marre pak. Se mre marre? Se? Qështë marrë ti në Kosovë shpinë matë mirë se unë në Zicër, mos bajko? Jo, për se kom gojnë. A zotë të marre? Jo, e për gojnë. A zotë të marre? Për ti të shpukon i gëzumë? Qështë i gëzumë? Që kom shpinë e mirë, pëse? Unë e të lëqësha, a të lëqësha. Mos përti me kanë gëzumë qëtash, që jem kona kam shpitan. Ta kom shumë dhe me thysha, marë o shpinë, të thysha, ja, se gjemë, s'po dojnë në Zicër. Rëjnë në Zicër, shumë e të bunë. Që kjo është? A për më gëndë shka? Vjenë në Kosovë, edhe jo marë o shpinë me pare tua, edhe asë i kafe nuk thot, apove, në ka shqit në borin ato nejtë, nuk në fa asë hadë hi mrena, bile mi a bo për herë shpinë, nuk më shetë mrena, këqërë është ka bojnë ta në Kosovë, oh. Kufira ti muri, i pori muri, hadë martin dole me kufira. Në mërë se mori. Shë të kakete mërë kështu, ku më me qitë kafe, po hello, hajme së këmë shua së ujnë e s'kur gjonë gëmë. Kafe nuk me me qitë të se s'këmë, që dënë ti bashkët të pini kafe, qënë në qytet, në restoran, edhe pim kafe knoqëm. Si jo pihe ty në kafja këtë në Kosovë, këta kanë qefte për restorane. Ta kanë qefte në restorane se nuk pinë ta kafe në Kosovë, ta shpija ti mojnë vishë për batalë, se në restorane rinjë që ditën e dhatë, qërë e ju në gërbeqin? Fërë të është të më pinë i Amerikone. Për e me? Da kështë të thëjnë për të kalëzaj. A na, për a që rësti? Kështë? Ti? Po, për se kam këllitën me viti. Që, a për shashë që harrojnë? Edhe ma kanë morë thminja shkunë, të dojtë, të vetë, i në thash, mërëm i sporet e të shkrat më këshin rukit këj litin. Martin, që, a to me që odi? Ngëm, pasha zote se t'ujgjën në restoran. I rëtëll më të motit pin ujtë bunarit, është dhe t'jo bon, se është helve me pi ujtë bunarit. Oh. Si t'vim na t'ja gërë Red Bullit që kjo korek e gosht, nuk ja danë Red Bullit ta mërmenja kjo në fabrik Red Bullit pënën. Shka me bëti gjallë, ku ku në unë? Shka me bëti ashtë na, më spi një vjetë, tash me së pi edhe një mujtë, bire që të një mujtë e e këmë zhigim për mëtë mëtë na. Shka dishtë me thonë, shka thonë, ngëmë, ngëmë. Kështë të thonë, a po është pijim, a pilqej. Po, e mi egzash. 200.000 evra të kalëcu, va kanë. Po, 200.000, anë egzash. A po bo është burë. Se? Unë e di që je burë, edhe më dënë. A më kanë zonë dhe i herë që aty për jashtë, për që të mërë nëse thonë me të? Edhe një herë, po të më thonë se më dhe kështë nuk njive bashkë mirë. A po ma më bilen. Ten 10.000 euro më shumë s'po kushtit ke. Mobilit kaj. A? Ngëm, qërë është për thëmë? Une, më i meshti edhe ka u qatë thjeshtë prëstë kësi. Po, po t'kallë zëj drejtë, t'kishin halë këtë ty, thëjnë, që i blavi në Zvicër, që që fa ka u qatë ashti, ala me të shpi, jem me si. Ha. Qërë? Ha. Për e se ti? Pa. Që ku i kishtu i ki 5.000? Falim njësë. Për e se ti edhe ka u qatë spëtlon, se jem su me lypë, dhe të shkoj jetë ato lypë. Të rëtë njëra. Për e se ti, edhe ato, kësë vetë edhe ato ka u qatë jetë të blinë. Falim njësë shumë. Hajt i gëzën, vishë i shala e gëzën, ku shërshaj? O mëjtë ato që kërëj, po, a? Ku shërshaj? Po, shaj kamion i kush, ku shërshaj? A, po be, pak ma herë në thiri, sa mi gjonë një një mjerë, sa shpu hajde, sa shtja gjonë. Jo, jo, mos e gjonë, jo më shfarë. Po e kom dështë, e kom jaran një këthene, vishë për 3-4 ditë. Se punë, tha kom godit e, ku ka godit punë, a i se ka honë, aaaa, e ta me bli material. Në Kosovë që kjo e kishë. Shënë me bërë. Hajt, dil falë me të, hajt. Po, pa që. Dil falë me të. Hajde, bërë, hajt, hajde. Hajde, bërë, hajt. Hajde, hajde. Eksa e të mërë? He, që e mërë? Si e më gjabip, që shi? Që shi e të? Jërë mëna s'pë i po, në jëla... Sa më ka orë qaj vlo për Zvicër? A, mirë, Martini. I qa vip shkau po, në gimin së jëla, së më lejmë rrë, dhe. Pse më të lejmë rrë? Po, të gilin të jëla që ti këmë gjitë mëna, që në taras. A, pobu! Pobu! A, ke... Fonë se këmë harë... Kupa, s'kule këna pas lënë, që shë këna pas lënë? Ja, këna pas lënë mas një ove. Po, si të me krysh? Po, ti me ti krysh, dhe vjen edhe Martini, vjen për jashtë, të gëzohet, thamë për vlavin, jakum... Po. Po, po, gam. Martini ko ka orë një shumë. Që se dishka asi. Hajde, Martini. Hajde, hajde. Kë një dasë të jemi. A ju bërë forë, që që shë jetë si. Kjo vladë. Unë jam punë ferizi, që shë e. Mirë, nëmi në shënë. Veshë sa erdha, në shënë erdha mirë. Që shë, mirë ko keme shënetë? Po, ka dorë zotë, mirë. Shpijen e gëzofsh. Kushe gëzofsh? A? Ja, gëzofsh vlave se shpija vlave.
Nuk e di kë ka thonë, shpia vllavit është. Ja, shpia vllavit ka thonë edhe me shpia Martinit, e se ja shpia këtij. Atë që ishit gjendë derë. Po, unë kam qenë. Janë klumshin dorë. Po, po. Po çashtu të pepi. Ja, s'e nga këta vllazni janë. Nuk ka krye obligimisht ka ta kalon por ty ka thonë kur je vllavi. Ani mirë vesh, ja, mirë. Po shënoj sa nuk e shpia për lloj mati. Po u bë punë ashtu. Sonë merr ku zëjta. O, be. Kur i mund të më thoa, me anë dy dite, dalë, pina në kofe, në më nëjë dreke, të bëjë pak gjesër. Nuk mujta se me të smut, më smu ploka, o desh me qute mjeki, edhe po të kalëzi pare t'i kom pas ketë, me t'i dhonë, po, si më smu. A në falë vish pak, 5 dakika se me vlatë, asë. Po, po. A është e minja smuta, o një gjahë? Po, është e smu. A? është e smu. Pili për strejvës. E shko të lypë që këtë ashtë, e smut, këj gjelendera shko të lypë. Falë ma të bip dreshje e hangë, që ka ndodhë? Qëre, i kom goditën e, të kë. Gjelindera, po. Mi ka mëntu, falim njerë i adinere dhe bilir ka parë së më ka marrë heq, se thad bisej, se ti e din që mu këtu pari këtë mjojnë edhe e din që nuk rahi, nuk bëjtë lavere, e po në mu është të më punë që ashtu nuk mujta me apru, e i këtë. Për të kalëzaj drejt, vetë e këmë thirë, si shtash për të kalëzaj. I këmë thonë hajte, për sëtë, se e disha që... Ani epja? Që e fjenë, e përsh nuk ka si, me posën e jakësha, epja mëte. Qësh? Epja. Qësh? Epja porët. Qësh epja porët? Po epja, Martin, mësë të koritë me njërin, në të mjetë njërë edhe me këto... Kurit është ti, jëti edhe me nërej shpinë 200.000 euro, edhe me mjetë me njërë. Edhe me porët mija, jo, pa shashidi, lo djekë, shënë ta, jo, Martini, jo, e pja porët njërët huj, mos e le njërë huj se e ka bo munin, e ka derë njërësën, ka në material të vetin, ti ka kry pun, ti jo rrit njëra, e pja porët më zbahegore. Jo, përësja. Qësh? Jo, për me posja, kësha në për nuk ka. Ku kësh ka të kake për një me, edhe ti, edhe ti. Po, mi gjabit. Qa mu kini lyna bërë tem? A fjallë ti kina posjështë, po, për vlavit, pja male vlavit. Jo më të karrejt, jo më është është nuk është përke. Nuk e honë, mi da bifë është po më rëndë. Po, Feris, nuk ka më në shpinë Kosovë, shpia është e këtina. Jo më ka honë që është. Ja, ku më thonë, vlavi më ka maru mu, pas ke morë gabim. Ku më thonë, vlavi më ka maru ketë mu, e, edhe shta gilindi e rabile e dim, fërt mi është. Apo më qënë se? Ka thonë, vlavi jam, po du me ti morë. Apo më qënë se? Veqa ketë, ve. Po, më falë ti vish pak. Po, zot i ftyrën ta marrë. Ma, ma. Po, zot i ftyrën ta marrë. Qërë që vëllavi, e pëshe? Qërë që vëllavi, a unë i jetën e kom shkri. Lërdoj, e ke shkri jetën e bëfës, rrugash. Epja, Martin, epja. Qësh epja, Martin, epja? O, ngëm, unë sa kish, na unë kish është ma shumë ti. Kjo katë këse jetë të vëllavi, i kish orë 5 vitës, s'kenë gjendje me alë burgjin. Sa janë, bërgjë? Si kam shumë? 2.000 edhe janë. Sa? 2.000. Epja, epja. Kjo është, dalavergjish, mi Mo, bashka të kake ti. Masis, ka kalzu këtë që qëto aki pepe mije. Që e unë i matë? Ja, ti jo. Kam jam i shi. Ka do marrë rëgash. Që tu japi këtina. E ti mos hajde më... Ja, pas janë. Ishe dalavergji. Ja, pas janë. Ja, këtu për të lëhë ty, nëra të rritë farmesë e këzëfsh. Me pas full me ty, ka konë që të shishë për këtë dalavergji. Dalavergji, shumë kërë. So hard vinë Kosovë. Si të shtrybi me kofera një bërgjli i këtina o më lajmërohet këtu. Pa, pa, shamë, bo në zërbe e një... O shë që të kom ty jo, no, se hi bërgjë. Se më së në të pas pas ty jo në aksha gudzu me hi bërgja, po e di që ti kur djeni i uk, milion bërgjit edhe që. Martin, a me abdurën, i këzëpsh. Në bahalan. Në shumë. Për të mirë pofshim. Ti ku ke dalë vërgji? E veqe pas ke vlavin e forë, ko ka njëri mirë. O bas, ko s'kish. Bo, orë të dhe një rëndë.